Përshëndetje, vazhdojmë me leksionet e mia mbi politikën, sot do flas për sistemet zgjedhore. Tani, temën e sistemeve zgjedhore, unë e kam ndarë në tri pjesë. Në pjesën e parë, do bëj ca përkufizimet e ca termave në lidhje me sistemet politike. Në pjesën e dytë, do flas për sistemet e ndryshme zgjedhore. Dhe në pjesën e tretë, do bëj një krahasim mes sistemeve të ndryshme zgjedhore. Tani, përpara sa të filloj duke folur për kufizimin e ca termave, deshte të them se nëse dëshironi të lexoni diçka në anglisht lidhe me sistemet zgjedhore, unë do ju këshilloja në internet sitin aceprojekt.org, e përsëris aceprojekt.org. Naturisht, unë e lexova si ti isha duke lexuar diçka në shqip. Pavarësisht e pastaj është në anglisht. Plus kësaj, përpara sa të filloj të flas për kufizimet, desha të them edhe dy gjëra shtesë në lidhje me leksionet e përparme mbi partitë politike, konkretisht desha të them diçka shtesë te individualizmi dhe te organizatat e treta. Tani, për sa i përket individualizmit, natyrisht që individualizmi lidhet me partitë politike. Pikë së pari, sepse siç e kam thënë, ka një interaksion, një ndërveprim mes pakicës dhe shumicës, dhe natyrisht këtu hyn pastaj edhe çështja e individualizmit. Plus kësaj, natyrisht, kur jemi duke folur për individualizmin lidhje me partitë politike, sigurisht që këtu kam parasysh individualizmin post-feudal, apo pas-feudal, sepse, si që kam thënë, të individualizmi feudal, natyrisht që faktori i rëndësishëm ishte edhe faktori ushtarak, ndërsa në individualizmin post-feudal, apo pas-feudal, faktori ushtarak e humbë rëndësi, ndërsa e mbajnë dhe fitojnë rëndësi, faktorët e tjerë, si që është faktori ekonomik, faktori intelektual, faktori fetar, e kështu me radhë. Naturisht, përsa e përket individualizmit lidhe me partitë politike, duhet kemi parasysh edhe faktin se, si që kam thënë, ndarje e shoqërisë në parti nuk do të thotë ndarje e shoqërisë në klasa apo në shtresa, sepse partia shkon për tre shtresave, për tre klasave. Kështu që në të kuptim, individualizmi lidhet edhe me këtë aspekt. Plus kësaj, individualizmi lidhet me partinë edhe për faktin se partitë shkojnë për te familjes. Naturisht, familja, origjina, individet e tjerë ka rëndësinë e saj, po gjithësi e përsëris, partia shkon për te familjes, është diçka që është për te familjes. Pastaj, naturisht, kur bëhet fjala për individin, sigurisht që duhet parë një krahasim, duhet parë një individ mund të ketë pasuri më shumë se sa një tjetër, një individ mund të ketë njohuri më shumë se sa një tjetër, një individ mund të ketë njohje më shumë se sa një tjetër, e kështu me radhë. Dhe naturisht, kjo gjë ka rëndësinë e saj. Tani, kjo përsa i përket individualizmit lidhet me partitë, ndërsa përsa i përket organizatave të treta lidhet me partitë, duhet kemi parasysh se fatikisht plus organizimit të brendshëm që ka një parti politike në nivel lokal dhe në nivel kombëtar, natyrisht që partitë politike shumë herë kanë edhe lidhje asociime me organizatat të treta, u dion me sindikata, me organizata apo shoqata si përmarshish, me organizata fetare, e kështu me radhë. Dhe naturisht kjo lidhja, kjo asociimi mes partisë dhe organizatave të treta, ka rëndësinë e saj edhe kur bëhet fjalë për vota, sepse naturisht këto lidhjet me organizatat e treta krijojnë mundësinë për të krijuar vota në zgjedhje, apo jo. Tani, pas i bëm këto sarime lidhe me partitë politike, fillojmë
me leksionin e sotëm duke folur për kufizimin e ca termave lidhe me sistemet zgjedhore dhe po filloj së pari duke bërë dallim mes partive me peshë reale, partive me peshë politike reale dhe partive që nuk kanë peshë politike reale, apo partive me relevancë politike dhe partive pa relevancë politike. Kjo është e rëndësishme për këtë dallim, sepse fatikisht në një listë mund të ketë për shembull edhe 50-60 parti, po fatikisht pastaj ato që kanë relevancë, ato që kanë rëndësi reale politike mund të jenë shumë më pak, 2, 3, 4, 5, kështu me radhë, jo shumë. Si kuptohet relevanca apo rëndësia politike një partije? Natyrisht, kuptohet nga numri i voteve që ajo merë, nga numri i mandateve që ajo merë, e kështu me radhë. Qëpse do një mund të bëjmë edhe një dallim tjetër mes partive parlamentare dhe partive ekstraparlamentare, dhe më thënë parti që kanë përfaqësuesit e tyre në parlament, dhe parti që nuk arrin që të kenë përfaqësuesit e tyre në parlament, dhe për këtë motiv quhen ekstraparlamentare. Natyrisht partitë ekstraparlamentare, po të lidhim me ata që thamë përpara, nuk kanë ndonjë peshë reale politike të rëndësishme, duke qenë se përsërisht nuk janë të përfaqësuara në parlament. Tani bëjmë edhe një dallim tjetër mes zgjedhësve dhe votuesve. Tani zgjedhësit janë të gjithë ata që kanë drejt të votojnë, ndërsa votues janë ata që shkojnë të votojnë ditën e zgjedhjeve, kështu që për shembull listën e zgjedhjeve mund të jenë 100 veta, por pastaj për të votuar votojnë vetëm 70 veta. Okej, vazhdojmë me karakteristikat e votës. Tani po dëgjojmë Kushtetutën e Shqipërisë te neni 45 te paragrafi 4 thuhet se vota është vetjake, e barabartë, e lirë dhe e fshehtë. Çfarë do të thotë se vota është që vota është vetjake? Do të thotë që ti duhet të votosh vetë, pra nuk duhet të votojnë të tjerë në vendin tënd, dhe të njëjtën kohë as ti nuk mund të votosh, dhe nuk duhet të votosh në vend të tjerëve, kështu që vota duhet shprehet vetë nga individi, për këtë motiv quhet votë vetjake apo votë personale. Parashikohet një rast ku për shembull ata që nuk kanë mundësi të votojnë vetë nga kodi zgjedhor që të shoqërohen nga njerëz, nga një shoqërues. Për shembull dikush nuk arrin të shohë mirë ose nuk shef fare etj etj, në këtë rast ai ditën e zgjedhjes mund të shoqërohet nga një person tjetër, por duhet të jetë panishëm edhe votuesi edhe shoqëruesi. Nuk lejohet që votuesi të delegoj dikën për të votuar dhe ai të rrinë vetë në shtëpi, jo. Duhet të jenë të dy në qendrën e votimit, ditën e votimit. Mirë, kjo përsa përket votës vetjake. Tani, përsa përket barazisë votës, do thotë që vota vlen njësoj të çdo votues, pavarësisht nëse një votues është i vjetër, i ri, e kështu me radhë, apo nëse vjen nga një krainë, apo një tjetër, nga një fshat, apo nga një qytet, është i pasur, apo i varfër, e kështu me radhë, ka një ngjyrë hure, apo një tjetër. Pra, në këtë kuptim, vota është barabartë për gjithë votuesit. Natyrisht, për para zgjedhjeve, dikush mund të ketë më shumë lekë dhe bënë më shumë propagandë, më shumë reklamë, e kështu me radhë mund të ndikojë te më shumë njerëz, dhe kjo është diçka tjetër, sepse kjo bëhet përsa përket fushatës zgjedhore, por ditën e zgjedhjeve pastaj vota një personi me një tjetër është e barabartë, vlen gjithmonë një. Okej, natyrisht kjo gjë edhe pse duket shumë e thjeshtë, nuk duhet nënversuar, sepse edhe kjo si e drejtë apo si parim është fituar kohët e fundit, shekujt e fundit, nuk është se ka qenë gjithmonë gjatë historisë e njerëzimit, kështu që nuk duhet nënversuar si koncept edhe pse duket i thjeshtë e banal. Tani përsa përket votës së lirë, vota e lirë do thotë që s'pari ti ke lirinë që të zgjedhësh alternativën që dëshiron ndër ato alternativa që janë të parashikuara, që janë të vendosura në fletën e votimit, kështu që të kuptim e para përsa përket lirisë, dhe së dyti mund edhe të mos të votosh fare, pra je i lirë dhe të mos shkosh të votosh.
Kështu që në të kuptim, askush nuk mund të detyrojë që ti votosh një parti apo një tjetër, dhe askush nuk mund të detyrojë që të shkosh apo të mos shkosh të votosh. Jetën që rasti nuk mund të detyrosh të tjerët. Për sa i përket votimit, pra për të shkuar për të votuar, në vërtet, në disa shtete, në numër të vogël shtetesh në botë, është parashkuar që votimi është i detyrueshëm, pra ti je lirë zgjedhësh partinë që dëshiron apo kandidatin që dëshiron, por duhet të shkosh të votosh. Kjo është parashkuar e përsërisht në një numër të vogël shtetesh në botë, kurse në shumicën e tërmuar të shteteve jo. Edhe për shkuar për të votuar është një çështje e lirë që vendos vetë individi. Konkretisht, për sa i përket detyrimit për shkuar për të votuar, Robert Ray në shkrimin Mandatory Voting: The Pros and Cons, që ky shkrim gjendet në librin Democracy, Parliament and Electoral Systems, dhe është i vitit 2002, aty Robert Ray venduke se në botë janë 24 shtete ku parashikohet si detyrim votimi, pra është e detyrueshme që të shkosh të votosh në këto 24 shtete ditën e votimit. Po që zësi, duke qenë se 24 shtete të 200 shtete janë një numër i vogët, dhe me thënë 24 është pak më shumë se sa 10%, si që thash, bëhet fjallë për një numër të vogët shtetesh në rang botëror, për shembol në Australinë, që se nuk voton dhe nuk argumenton sepse nuk e shkuar të votosh, me një arsye bindëse, gjobitesh me një gjupë, $20. Okej, okay, përsa përket votës së fshehtë, do thotë që spari, ti nuk je detyruar që të tregosh tjerëve se si ke votuar, dhe së dyti nuk duhet të tregosh tjerëve se si ke votuar. Njëtën gjë, nuk mund të detyrosh dika tjetër që të tregoj se si ka votuar, dhe as tjetër nuk duhet të tregoj ty se si ka votuar. Dhe natërrisht që më ta kuptoni kjo, si të mos për një vend si Shqipëria, ka një rëndësi të madhe, duke qenë se fshehtësia, si me thënë, në që se nuk ruhet, atëherë krijon mekanizma, presioni, e kështu me radhë, për këtë motiv, thuhet që vota është e fshehtë. Mirë, kalujmë të termat tjirë, fjala, shumicë, termi shumicë. Tani, shumicë, mund të thotë dikush është diçka shumë e thjeshtë, sepse ku ka më shumë numra se sa një tjetër, një numër është më madh se sa një tjetër, për shembull 151 është shumicë. Mirë, po fatikisht për politikën që është pak më e komplikuar në kuptimin se kemi shumicë relative ose shumicë të thjeshtë 1, kemi shumicë absolute 2 dhe kemi shumicë të cilësuar 3. Tani për sa përket shumicës së thjeshtë apo shumicës relative, do thotë thjesht shumica atyre që kanë marrë pjesë në një votim. Për shembull janë 80 deputet gjatë një votimi. Shumica e thjesht në atë votim është 41. Dërsa, shumica absolute do të thotë diçka tjetër, shumica absolute do të thotë shumica e gjithë atyre që janë antarë të një institucioni, apo janë me drejt vote. Për shembull, parlament janë 120 deputet. Shumica absolute është 71. Kështu që në këtë rast, në që sot të kërkojë një shumicë absolute, pra shumicë atë gjithantarve, edhe pse votojnë 80 veta, duhen 71 vota për të aprovuar një ligjë caktuar të tjerë që se kërkohej shumica absolute, kurse në që se kërkohej shumica e thjesht, do mjaftonin 21. Okej. Okay. Tani, përsa përket shumicës së cilësuar, është një shumicë e caktuar, ku di unë. 3/5, 2/3, 4/5, e kështu me radhë. Kështu që duhet bërë këtë dallim mes shumicës së thjeshtë, shumicës absolute dhe në shumicën e caktuar. Tani kalojmë te fjalët zgjedhje me referendum dhe plebishit. Tani zgjedhje do thotë që ti të kesh mundësi të zgjedhësh mes alternativave që të paraqiten. Ndërsa referendum vërtet është një pyetësor. Dhe më thënë, është një pyetësor ku ty të pyesin, ku diun, dëshiron që Shqipëria të futet bashkimin evropian? Po, jo. Dhe ti ke mundësi të vendosësh kryqin, x-in, ose të po, ose të jo. Edhe plebishiti, si koncept, është një ngjashëm me referendumin, vetëse ndryshon të fakti se referendumi është një term që përdoret në kushtetuta,
Dhe zdyti është një instrument institucional normal, ndërsa plebisciti është një term që përdorej më shumë të kaluarën dhe ishte një instrument jashtëzakonshëm, kështu që kjo është diferenca, si më thënë, mes plebiscitit dhe referendumit, por gjithsesi si koncepte janë ngjashme. Dhe këtë çështje, këtë dallim e ka vënë duke Gladio Gemma te Libri Dizionari di Politica, i vitit 1983, i drejtuar nga Bobbio Matteucci dhe Pasquino. Ok, tani, naturisht referendumi është një formë, një mekanizmi demokracisë direkte. Dhe shtë të thëmë të shka që fatikisht edhe të sistemet monopartijake e autoritare, shumë e është zxedhet vërtet në gjojnë një referendumi apo. Pse? Sepse, në vërtet, aty ke për shembull thot jetë dakord me ata që propozon partia monoteiste, ose jo, dhe si që shini, të zxedhe që paraqiten si tila, në vërtet në gjojnë një referendumi, pastaj fatikisht naturisht, janë zgjedhjet e manipuluara duke qenë se natyrisht nuk lejohen, si më thënë, partitë të tjera, por lejohet vetëm një parti, kështu që në të kuptim parti monoteiste, ku të paraqet votuesi thotë je dakord me atë që ka propozuar partia ose jo, kështu që të vërtet të sistemet monoteiste ku janë përdorur zgjedhjet vërtet i ngjojnë një referendumi, por vërtet ishin edhe të manipuluara sepse nuk kishte mundësi të kishte alternativa të tjera përveç partijës monoteiste. Ok, tani, kalujmë të dalimi mes demokracisë direkte dhe demokracisë reprezentative. Këta që e kam thënë pak edhe në leksionet e përparme, demokraci direkte dhe thot që njërzit votuesit vendosin vetë, ndërsa demokraci reprezentative dhe thot që votuesit thjesht zgjedhin përfaqësuesit e tyre, kurse pastaj vendimet i marrin vërtet përfaqësuesit të demokracia reprezentative ose të demokracia indirekte. Tani, për shembull, Jean-Jacques Rousseau, i cili ishte kundër demokracisë reprezentative, për të dhënë një shembull, në librin e tij Kontrata Sociale i vitit 1762, e thotë për shembull se anglezët janë të lirë vetëm në momentin kur zgjedhin anëtarët e parlamentit, pastaj pas zgjedhjeve të anëtarëve të parlamentit kthehen sklavër. Do të thënë kjo ishte ajo teoria e Jean-Jacques Rousseau, i cili thosh ishte në favor demokracisë direkte dhe kundër demokracisë reprezentative. Tani kalojmë te termat monopartitizëm, bipartitizëm dhe multipartitizëm. Monopartitizëm do thot një parti e vetme, bipartitizëm, dy parti, multipartitizëm, shumë parti, po në vërtet edhe te bipartitizmi formalisht pranohen edhe parti tira, por faktikisht, efektivisht, pastaj janë vetëm dy parti politike që kanë pesh relevancë politike, kështu që në këtë kuptim që vëtë bipartitizm, dërsa të multipartitizmi ka më shumë se të sa dy parti që kanë relevancë politike, që kanë pesh politike efektive, reale. Ok, tani kalujmë të fjala të termi centralizim dhe decentralizim. Centralizim do thot që vendimet merën më shumë në nivel qëndror dhe ka një hierarki më të madhe, dërsa decentralizim do thot që vendimet merën në nivel lokal dhe ka autonomi më të madhe. Tani, kjo varet, diku ka më shumë autonomi, diku ka më shumë hierarki, varet nga shtetin shtet, nga partia të parti, e kështu më ra. Përsa përket dhomave të parlamentit, duhet kemi parasysh se Shqipëria ka një dhomë parlamenti, po ka edhe shumë shtete që ka dy dhoma parlamenti. Në shumë shtete, dy dhomat e parlamentit kanë funksionet ndryshme njëra nga tjetra, ndërsa për shembull në rastin e Italisë, dy dhomat e parlamentit kanë pothuajse funksionet të ngjashme, edhe pse përsëri janë dy dhoma parlamenti. Kështu që Italia është një rast ku dy dhomat e parlamentit kanë funksione pothuajse krejtësisht të ngjashme njëra me tjetrën. Zonë zgjedhore, çfarë do thotë zonë zgjedhore? Zonë zgjedhore do thotë zona ku ndahet, ku bëhet shpërndarja e mandateve. Për shembull, për parlamentin Shqipëri janë 12 zona zgjedhore, ndërsa për bashkitë janë 61 zona zgjedhore ku bëhet shpërndarja e mandateve. Polarizim dhe fragmentim. Polarizim do thotë që ka një përqendrim të forcave politike në dy pole, siç është planeti, për shembull poli i Veriut dhe poli i Jugut, apo jo. Ndërsa fragmentim do të ishte e kundërta, ku ka një parcializim, ku ka një
copëzim të partive, pa një grupim të qartë në dy pole, si që ndodhë në polarizim. Mirë, vazhdojmë tani të çështja e mandatit të lirë dhe mandatit imperativ, edhe kjo është një çështje shumë e rëndësishme. Mandati i lirë do të thotë që kush zgjidhet nuk u përmbahet disa detyrimeve apo disa premtimeve që ka bërë në fushatën zgjedhore. Kështu që në kuptim, mandati i tij është i lirë dhe nëse nuk u përbindet, nëse nuk plotëson ato premtime që ka bërë kështu me radhë, nuk ka se mund të tërhiqet para skadencës nga zgjedhjet e tij, nuk ka se zgjedhjet më thonë, nuk e mbajtë premtimet tani duan të tërheqin përpara skadencës normale, përpara skadencës ligjore të mandatit të tij. Kështu që në të kuptim mandati është i lirë thuhet. Ndërsa mandati imperativ do të ishte kundërta, do të thotë në të rast i zgjedhuri përfaqësuesi është i detyruar që të bindet kërkesave që u ka bërë apo premtimeve që u ka bërë zgjedhësve të tij, dhe në të rast zgjedhësit do kishin mundësi që ta tërhiqnin nëse ata shohin se nuk po i bën premtimet që kanë dhënë kështu me radhë përfaqësuesi i tyre. Ky do të ishte mandati imperativ, mandati detyrueshëm. Tani në përgjithësinë e botë ka mbizotruar ideja e mandatit e lirë, pra mandati pa detyrim. A që vërteca, për shembull, në Konstitutën e Shqipërisë te neni 70, në paragrafin e parë thuhet se deputetet përfaqësojnë popullin dhe nuk lidhen me asnjë mandat detyrues. Njëtë gjë për shembull edhe Statuti i Mbretërisë në vitin 1928 parashikonte te neni i 18 se deputeti përfaqëson kombin përgjithsisht dhe jo vetëm krahinën që ka zgjedhur. Pra si shihni, Konstituta parashikon që mandati i deputetit është mandat i lirë. Tani për sa i përket mandatit imperativ, duhet të thënë që për shembull në sistemin feudal mesjetar, duke qenë se shoqëria ishte ndarë në shtresa, në vërtet përfaqësuesi kishte një mandat imperativ në kuptimin që duhet të bindej kërkesave që i kishte bërë shtresa e tij kur të paraqitej. Kështu që në sistemin feudal ishte mandati imperativ, pastaj me rënien e sistemit feudal pak nga pak kalon ideja e sistemit të lirë. A që vërtet sa për shembull Edmund Burke në një fjalim të tij Speech to the Electors of Bristol i vitit 1774 aty thotë që parlamenti është një asamble me interes për gjithshëm dhe me intereset e veçanta, kështu që Edmund Burke e përsëris po thoshte këtë gjë. Gjithsesi, ka një rast për shembull që në Shtetet Bashkuara të Amerikës parashikohet një mekanizëm recall i tërheqjes së përfaqësuesve nga zgjedhësit. Kjo ndodh sidomos në nivel lokal. Në nivel lokal nuk e di sa aplikohet, por ekziston si mundësi që zgjedhësit të tërheqin një përfaqësues të tyre përpara skadencës normale të mandatit të përfaqësuesit. Kjo është vënë në duke për shembull nga Komisioni i Venecës në një raport, nëse dëshironi ta lexoni, quhet Report on the Imperative Mandate and Similar Practices i vitit 2009, e përsëris Report on the Imperative Mandate and Similar Practices. Mirë, tani kalojmë te përkufizimi i sistemit zgjedhor. Sistemi zgjedhor do thotë thjesht kthimi i votave në mandate apo në përfaqësues. Përsëris, sistemi zgjedhor do thotë kthimi i votave në mandate ose në përfaqësues. Natyrisht ka sisteme zgjedhore të ndryshme, sistemi majoritar, sistemi proporcional, pastaj ka edhe sisteme të ndërmjetme apo sisteme të përziera. Po të shohim sistemin zgjedhor në Shqipëri, është dy llojesh. Njëri është sistem proporcional për deputetët dhe anëtarët e Këshillit Bashkiak, ndërsa sistemi zgjedhor për kryetarin e bashkisë është një sistem majoritar me shumicë të thjeshtë. Tani, për sa përket deputetëve dhe anëtarëve të Këshillit Bashkiak, nëse dëshironi, ato që do flasun tani për deputetet dhe për anëtarët e Këshillit Bashkiak dhe për kryetarët e bashkive, i gjeni te kodi zgjedhor, te nenet 162, 163 dhe 166,
Përsa përket deputetëve dhe antarëve të këshillit bashkiak, po thosha është një sistem proporcional me metodën Saint-Langue, me listë bllokuar, me kufirin minimal 3% për partinë dhe 5% për koalicionin, me kufi minimal për fatësimi për të dy gjinin. Tani do i shpjegoj gjitha pa problem. Sistem proporcional do thotë që bëhet një përpjestim të mandateve në bazë të votave që ka marrë partia duke ndjekur sa formula të caktuara. Konkretisht, formula që përdoret për ndarjen e mandateve të deputetëve në Shqipëri dhe të anëtarëve të Këshillit Bashkiak është formula e apo metoda e Saint-Langue, që është një metodë krijuar nga André Saint-Langue. Kjo metodë parashikon që numri total i votave të një partije të ndahet me të pjesëtohet me numra tek duke filluar nga njëshi 1, 3, 5, 7 e kështu me radhë. Tani qëse tazam janë 3 mandate në një zonë zgjedhore, atëherë pjesëtimi do bëhet njëherë me 1, pastaj me 3, pastaj me 5 për gjitha partitë dhe ka mekanizme për llogaritë pastaj cila parti e merr mandatin e parë, cila e dyta, cila e treta. Ok, në bazë të votave që kanë marrë. Po thoshe që është metoda Saint-Langue me listë të bllokuar. Çfarë do thotë me listë të bllokuar? Do thotë që renditja e kandidatëve paraqitet, vendoset nga vetë partia dhe votuesit nuk kanë mundësi ta ndryshojnë. Kështu që në të kuptim, lista është e bllokuar dhe do thotë që në këtë rast votuesit thjesht zgjedhin listën kurse kandidatët janë të renditur nga partia. Nëse lista do të ishte e hapur, atëherë votuesit mund të zgjidhin edhe kandidatin ose kandidatët, nëse lejohet që të zgjidhë më shumë se një kandidat, që do të lejohet më shumë se një kandidat, atëherë fillohet me 1, 2, 3, duke shënuar tek në emri i kandidatit. Po e përsëris, në sistemin zgjedhor në Shqipëri është lista e bllokuar, lista e mbyllur. Po thosha tjetrën që është me kufirin minimal 3%, çfarë do thotë kufi minimal 3% për partinë dhe 5% për koalicionin? Do thotë të gjën se një parti që nuk arrin të marrë 3% në zgjedhje ose 5% si koalicioni, atëherë nuk mund të marrë pjesë fare të shpërndarje mandateve, kështu që për të marrë pjesë të shpërndarje mandateve, një parti duhet të marrë paktën 3%, ose në qëfës është një koalicion, duhet të marrë paktën 5%, kërë përsejtë kërë është koalicion 5%. Okej, po thosha edhe që duhet parashkuar një përfaqësim minimal për 2 gjinin, që do thotë që në ligjin shqiptar është parashkuar që në 3 vendet e para në listë duhet ketë ose një mashkull ose një femër, pra nuk lejohet që në 3 vendet e para të ketë 3 meshkuj ose 3 femra, por duhet që të ketë paktën ose një mashkull ose një femër të 3 vendet e para në listë. Dhe në total parashkuar që të ketë paktën 30% që i bie për shembull ku dijon 19 veta në listë. Në tretë parë duhet të jetë paktën një mashkull dhe një femër, dhe pastaj total të 9 vendet, të 9 kandidaturat duhet të jetë paktën ose 3 meshkuj ose 3 femra në listën totale, sepse nuk lejohet që të ketë vetëm meshkuj ose vetëm femra në listë. Kjo për sa i përket kësaj mbi deputetët dhe antarët e Këshillit Bashkiak. Tani për sa i përket kryetarit bashkisë, e thash është një sistem majoritar me shumicë të thjeshtë që do thotë që kryetarin e bashkisë e fiton kandidati që ka marrë më shumë vota që në raundin e parë.